Левер забрек, да? Maman, score. Ma të bo pa tret me bateria, po është famina, njeri. A po të padur? Juhu! Olo, bra, oj tja, tullu. Olo, aj fshi. Olo, pe graj se njeri. Graj se njeri edhe mos më... Co je, bre? Hoćeš alkotest da ti pravim? Muš, napolje, majku, napolje! Brzo! Samo polako, gospodine, molim vas, mi smo umetnici. U stvari, mi smo slikari, sva trojica. Opa, slikari? Da, da, umetnici. Bravo. Šta slikate, be? Ja radim na neke kofere, radim na cigarete, slika cigarete, a ovaj na abstrakciju, radi na crnom i na belom nešto. Drago mi je. I ja sam slikar. O, je li? Jeste. A šta slikate vi u stvari? Ja slikam samo mrtvu prirodu. Шиптари, знате ли ви да за вас од 81 па до дан данас важи закон о јавном наступу? Кој каже да у јавности и по улицама не смеју да шетају више од два албанаца?
Знаете ли вы, что это значит? А? Что хотел бы? Потерпите ли кота моя на три? А что это значит, господин? То значит, да я одного от вас морам да убием. Нема тут. Закон є закон. Але пошто я имам добру душу, оставиш на вас да ви сами одлучите кого шо да убием. Слушайте, имате времена да се отлучите док не престане црквено звоно. Što se baviš s njima? Pa da, brate, što ih ne ubiješ? Vidi kakvi su, to pederi. Čutite, brate. Ne znate vi šta je zakon. Vi ste kao stoka. Goj, kë i njone pa zaci na treje na shon. Dy mujnë me kalu, po njonin duhet me vrahu. E cilin, po të zgjellë në vretë. Veç edhe me bova kim janë izmu për lo, në shkon kry të reve, veç të dini. Qka? Ha? E, asme njëmë është të shkon, shonë të nuk o. Qka? Njëri më s***comën, a? Ti e maj vjetri për neve. Edhe ty ta kanë. Balker nuk ka si e kanë. Ja, ti e kesh ju jetë një azdi ku është bëllaj. Bol kom rënu? Po. Ti e bomem kaldzun e so kom rënu, bolak. Adem. Hej, unë e tek ja kom njës më rënu dhe është me diti. Edhe atë njësa piktura më rëngjysë më kam jetë. Ti kryone? Ti piktura? Ti piktura të minja mi kry? Po, i kryone krejt. Interesant, shumë, a? Po. Qëre? E pse ti jo? Pse jo? Pse ti jo? Qa m***i mëre i vynë ti këti populli mëre, pa pak mëre. La dik të talë, qa i vynë? Unë la dik? Ti la dik, pse? Njës, bëndi dhe mo, që une do shqipe ho për juve. Tërës bre se qate. Ti për anë. Ako vre šestice, bacaj. Vidi kako rade vaši pesa kapa. Hej. Kako? A ki najsam me vjeti, bra? Saka zakam. Ove kta biste në tojnë mashon. Ja për shfarë sa kësa, a ki farabi? Ja për shfarabi.
шалезни остаж. Шталым кеш не муме прбалука цвету отпушта. Ку. Роби, ситаш и шкомпер, так так. Але юбатазон куме лез веч парадекен. Юш. Да сам вам показал. Чья? Уже. О, пута. Пойшал, си само? Браво, браво. Лепше, что ли, на голоде. Че, что? Будем их раздеть, Тугу, тугу. Кука мена. Рагица, ты кумлян, лайк. Паша фамилу, лайк, кумлян. Этаж. Паналок. Скам, скам, мама, я кумлян, лайк. Je suis combien à l'hôpital sur mes cigarettes? Pourquoi je suis à l'hôpital? Pourquoi je suis à l'hôpital? Si je suis combien à l'hôpital, je n'ai pas mes cigarettes. Hé, où est-ce que j'ai un short? Tu es short. Pourquoi je suis à l'hôpital sur mes cigarettes? Ma në që shdo në vishpiju kalëzhe që unë nuk shesë së dhja se shme thonë. O, shkanti, shkanti, më zojna na ju thuti si bëllbëll, veç lutjo zotit më zmetra, e shkurta. Unë nuk shesë së dhja shme thonë sërbeshtë, për shpët kalëzhe. Si me filozofua të veç duj, A kine cigare dhe qaq? Qysh a kine cigare? Qysh mi tha? Izvinite, gospodine, imate li jednu cigaretu? Qysh të izvinite? Smajmë majtë me, smajmë majtë me këta. Imate li jednu cigaretu? Qikaq, thjesht. Për një kam e dek. Par. Imate li jednu cigaretu? Hajde, qasht. Imate li jednu cigaretu? Hajde, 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 hajde. Shqiptar, shtaj? Njësare që li koqe dhe umre. I ma të jetë në cigarë? Piti ti një, ej. Koqe cigarë të ovej. Da, e më të ovej, nga ku më e prebrojeno. E bashkë të qudimi shqiptari, p***. Materina. Как фильм. А ты...
kafak. Помирнуват, баш ти даш. И ти? Роб, за муси джоя помирнуваш, Саша. Јета ашт е амбел. Говори и точим. Imaginai sta snuo d'Antone. Giugima te gioi. O che chirica quasi dveze il cian me che passi. Noi film di mir. E to è. Unë një më pikë e në daj, si më ka dhja që a ka barës. Me që dini sen që shtash këmë janë njësë mundu. Pala, që asoj rrugë e misë edhe, na, marova. Ah, që ashtë sopa, që bapa në kajmak që ta shma kishin yrë. E, a je normal, bre? Posh, babën, a jeni normal. A njoni për njëve s'ka me ditë mo që a është mundu këta, gjashtë sopa, shtatë sopa. E, marës. Kom nisë më lodhë, pak për i kësoj së dohëtë. A, po janë nisëm.
Po vendosim diçka ka dole. Vesh një sendi mi o thonë. Unë nuk ngrejmë o fjesë shkrepsës. E bojmë atripin me qërpik. Qëfar qërpiku, bre? Që e të folë me këto farë filozofina tua palidhje? Ok, e bojmë. Vesh të krytë kësan se jena luat. Që këtë qëtë e tash? A janë njësë edhe te? Qa mërë e dënë me bokshtu? Kur gjo është një loj me... është një loj me qërpike, ma qërpike në fosë mes të ty në dy gishtave dhe... Ta është tjeli upë një në ngishtë dhe në ta mërmenja që jënë gjitë qërpiku edhe prekë. Qofë se ja qëllan, pështan, qofë se nuk ja qëllan... Që ja qëllan. Qaqë, po ta qef, ti me konë. Edhe unë po ta qef ti. A qesim edhe njerë? Ha? Hade qesim. Këpo të njëmë. Hajde me të uartë. Këtë një qëtër që ka me thonë? Që dhe i dhe në në sërë.